dhe mbasi po flasim për bisedat edhe tashu jo formale, një prej kujtimeve ta them edhe të këndshme, edhe të dhimshme. E kam të muaj të fundit ndoshta. Mund të ketë qenë mentori, mund të ketë qenë edhe vjetori i vitit 2005. Atë në atë kohë, mas ballafaqimit me kancerin, ai takoi më rallë edhe me bashkëpunëtorët e vet dhe takohesha me të në bibliotekën e tij. Ma shpesh se për para në atë ambient. Dhe në bibliotekën tu pa librat, po më shtron pyetjen a çka kisha bërë për doktoratën time, të cilën e kisha nisur më herët, po se kisha përfunduar, tha, edhe unë e kam pas vënuar pak, tash jo, te ke kry ma shpejt se unë, po,